Në edicionin e radhës të emisionit 60 minuta. Kolegon tonë nga Bruxellia, Augustin Palogaj, do të kemi pas pak në një lidhje të drejt për diskutuar lidhur me paralajmërimet për heqjen e masave ndaj Kosovës nga ana e Komisionit Evropian dhe për miratimin e konkluzioneve sa i përket procesit të zgjerimit. Do të kuptojmë gjithashtu edhe se çka i kërkohet Kosovës të përmbush në këtë draft raport, në këtë draft konkluzione dhe në cilë sektor i kërkohet më shumë të punojë në përmbushjen e reformave. Por së zakonisht në fillim ju sjellim lajmet kryesore të ditës. Këshilli i Bashkimit Evropian pritet të miratojë konkluzionet për procesin e zgjerimit, ku pritet edhe heqja e masave graduale. Ekreji i LDK-s përmes një letre drejtuar von der Leyen kërkon heqjen e plotë të masave. KQZ-ja lehtëson procesin e votimit të shqiptarëve mbi 80 vjeç. Akreditohen 283 vëzhgues që do të monitorojnë zgjedhjet e 28 dhjetorit. Autoriteti i konkurrencës bën thirrje për ndalim të rritjes së pajustifikuar të çmimeve gjatë festave të fundvitit. Kjo autoritet do të monitorojë çmimet dhe lëvizjet në treg. Zelenski thotë se propozimet për fundin e luftës mund t'i paraqiten Rusisë brenda ditësh. Ai thekson rëndësinë e sigurisë për Ukrainën dhe nevojën për të parandaluar rikthimin e konflikteve. Sot në Bruxelles janë mbledhur ministrat e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian ku po diskutojnë për procesin e zgjerimit. Në draftin e konkluzioneve që pritet të miratohet, Këshilli ka bërë një formulim më pozitiv për masat ndaj Kosovës. Burime brenda Këshillit thonë se kjo trup po përgatitë planet për heqjen e 50% të masave ndaj Kosovës, që në aspektin financiar do të lirojnë rreth 200 milion euro nga fondet e suspenduara. Ky vlerësim i BE-s është bërë i mundur pas transferimit të pushtetit lokal në veri të Mitrovicës dhe pritet të përfshihet edhe në konkluzionet që ministrat e vendeve anëtare të BE-s do të diskutojnë. Në draftin e konkluzioneve thuhet se Këshilli i BE-s përsëri qëndrimet e mëparshme dhe përshëndet heqjen e masave të mbetura ndaj Kosovës, megjithse formulimi nuk jep sqarime të qarta për afatet dhe mënyrën e heqjes së tyre. Burimet diplomatike sqarojnë se edhe pse Këshilli ka dhënë pëlqimin politik, vendimi praktik për heqjen e masave i takon Komisionit Evropian. Ekreji i LDK-s Lumir Abdigjiku përmes një letre dërguar presidencës së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka kërkuar heqjen e menjëhershme dhe të plotë të masave ndëshkuese të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Sipas LDK-s, vazhdimi i këtyre masave është i pajustifikuar dhe si të tilla po prodhojnë pasoja të drejtpërdrejta për qytetarët e Kosovës. Masat e Bashkimit Evropian po prodhojnë pasoja dhe po dëmtojnë institucionet e shtetit. Pushteti lokal në Republikën e Kosovës në komunat veriore tashmë është transferuar dhe është plotësuar kriteri vendosur nga BE-ja, thuhet në njoftimin e LDK-s për letrën e dërguar. Tuqe në kërkesën e LDK-s thuhet se këto masa kanë dëmtuar qytetarët e jo politikanët e saj. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë vendim që qytetarët me të drejtë vote mbi moshën 80 vjeç, të cilët aplikojnë për të regjistruar si votues me nevoja të veçanta për të votuar përmes ekipeve mobile në ditën e zgjedhjeve, nuk ka nevojë të paraqesin apo bashkëngjisin certifikatën e paaftësisë apo diagnozën mjekësore, raporton Ekonomia Online. Antari i KQZ-s Erenit Elshani ka thënë se pas ndryshimit të bërë, regjistrimi i këtyre votuesve mund të realizohet vetëm me paraqitjen e dokumentit të vlefshëm të identifikimit dhe një fotografie të votuesit duke mbajtur në dorë dokumentin identifikues. Por drejtori i Zyrës për regjistrim, certifikim dhe kontroll financiar të subjekteve politike në KQZ Besnik Buzhala tha se sekretariati ka shqetësime lidhur me administrimin e procesit. Ndërsa antari i KQZ-s nga vetëndosja Alban Krasniqi vlerësoi se ndryshimi nuk është problematik nëse respektohen detyrimet institucionale. Sipas të dhënave nga lista e votuesve të certifikuar nga KQZ-ja, numri qytetarëve me të drejtë vote mbi moshën 80 vjeç është 48.977 votues. E në mbledhjen e sotme, KQZ-ja gjithashtu akreditoi grupin e parë të vëzhguesve me 283 vëzhgues që do të monitorojnë zgjedhjet e 28 dhjetorit. Do të mund të
Para fillimit të fushatës zgjedhore, Agjencia për Informim dhe Privatësi u ka bërthirrje partive politike që truajnë të dhënat personale të qytetarëve për zgjedhjet e parakohshme të 28 dhjetorit. Agjencia ka kërkuar nga partitë që të mos përdorin të dhënat e kontaktit të qytetarëve të mbledhura gjatë ushtrimit të funksioneve publike, të mbajtura nga institucionet dhe të respektojnë të drejtën e tyre për të kundërshtuar përpunimin e të dhënave të tyre. Fushata elektorale do të nisë nesër më 17 dhjetor dhe do të zgjasë më deri më 28 dhjetor. Zgjedhjet e parakohshme të 28 dhjetorit do të jenë të tretat që do të mbahen brenda aktiviti pas atyre nacionale të 9 shkurtit dhe atyre lokale të 12 dhjetorit. Autoriteti Kosovar i Konkurrencës ka bërthirrje për respektim të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës dhe ndalim të çdo rritje të pajustifikuar të çmimeve gjatë festave të fundvitit. Autoriteti ka paralajmëruar se çdo marrëveshje apo veprim i njanshëm që synon rritje artificiale të çmimeve, ndarje të tregut, kufizim të konkurrencës ose abuzim me pozitën dominuese, përbën shkelje të rëndë dhe do të sankcionohet. Në njoftimin e Autoritetit të Konkurrencës thuhet se nga fillimi i dhjetorit deri në fund të vitit, inspektorët do të jenë çdo ditë në teren për të monitoruar çmimet dhe lëvizjet në treg. Në thirrjen e publikuar në faqen e autoritetit në Facebook ftohen konsumatorët që të raportojnë çdo dyshim për rritje të pajustifikuar ose të koordinuar të çmimeve në mënyrë që autoriteti të ndërmarrë veprimet e nevojshme ligjore. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se të hënën në stacionin policor në fushë Kosovës pranuar informacioni lidhur me një rast të dyshuar të abuzimit të një të miture. Sipas policisë, viktima është kontaktuar përmes rrjeteve sociale dhe dyshohet se është dënuar në Ferizaj. Deri më tani autori nuk është identifikuar, ndërsa policia dhe institucionet relevante po punojnë intensivisht për zbardhjen e rastit. Me autorizim të prokurorit të shtetit, gjithnjë duke garantuar mbrojtjen e viktimës, policia ka iniciuar një hetim në drejtim të veprës penale dhunimi, përderisa po punohet intensivisht në identifikimin e të dyshuarit dhe përcaktimin e vendodhjes së tij, thuhet në njoftimin e policisë. Policia e Kosovës ka reaguar pas qarkullimit dhe shpërndarjes së emailëve kinse në emër të policisë dhe të emërtuara si thirrje gjyqësore. Policia sqaron se këto dokumente nuk janë të vërteta dhe po përdoren me qëllime të caktuara mashtruese. Në reagim thuhet se policia po kryen hetime intensive derisa ka ftuar qytetarët që të mos bien prej këtyre mashtrimeve. Policia gjithashtu ka ftuar qytetarët që kushdo që ka marrë email të tillë mund ta dërgojë në adresën zyrtare të policisë për verifikim dhe trajtim. Në fjalën përfundimtare të gjykimit kundër Slaxhan Trajkovićit, i akuzuar për krime lufte në vushtri, prokuroria speciale Florje Salihu Shamolli ka kërkuar nga trupi gjykues që Trajković të shpallet fajtor dhe të dënohet sipas ligjit. Prokuroria speciale ka kërkuar nga gjykata themelore në Prishtinë që Slaxhan Trajković të shpallet fajtor për krimet që akuzohet se i kreu gjatë luftës së vitit 1999 në komunën e Vushtrisë. Në gjykimin ndaj tij u dha fjala përfundimtare nga prokuroria speciale Florje Salihu Shamolli, e cila kërkoi që Trajković të dënohet sipas ligjit. Trajković akuzohet se në bashkëkryerje me persona të tjerë, si pjesëmarrës i forcave policore ushtarake, ka kontribuar në vrasje, bastisje e dëbimin e mijëra civilëve shqiptar. Këta persona nuk vdiqën nga vdekja natyrore. Oni nisu umrli prirodnom smrću. Këta vdiqën Ovi su umrli në mënyrën nizore më të keqe të najnizorniji mogući način, pasi të njëjtit budući da isti u dozën su spaljeni živi në shtëpinë e tyre, u njihovoj kući, pikërisht tačnije në marrjen pjesë edhe ta i akuzurit sada optuženog Slaxhan Trajković. Prokuroria Salihu Shamolli elaboroi dëshmitë e dëshmitarëve, duke theksuar se ku kishte marrë pjesë i akuzuari Trajković gjatë luftës. Ajo ndër të tjera përmendi pjesëmarrjen e të akuzuarit në vrasjen dhe djegjen e familjes Ujkani. Gjevahire Ujkani kishte 300 marka, Gjevahire Ujkani je imala u 300 jep maraka, Slaxhanit dhe persona tjerë
tajnova slažano i drugim osobama. Ndërsa pas marrjes së këtyre parave, na i Neimu infani së mbyllën në dhomën e kafës së shtëpisë, U prvom spratu tokën e kuće, parë, ndërsa viktimën bëni dok žrtvu me B1 dhunë nasilno e marrën dhe dërgojnë uzeli në su katin e i dytë të poslali shtëpisë, su u drugom spratu kuće. duke rrapur, maltretuar, Prebijali Trajković akuzohet se në prill të vitit 1999 në fshatin Bukosh të Vushtrisë, në bashkëkryerje me pjesëtar të tjerë të forcave serbe, ka marrë pjesë edhe në vrasjen e një civili shqiptar. para derës së I shtëpisë, pred vrata kuće, por sa arrit me armë automatike automatskim oružjem në viktimën, na žrtvu ku nga plaga të merrën, od tih rana koje je zadobio, vdes, umire. Hisen Gashi. Ndaj tij kërkoi që të mos ndërpritet masa e paraburgimit, pasi tha se ende ekzistojnë arsyet për të cilat është vendosur kjo masë. Me kërkesë të mbrojtjes së të akuzuarit Trajković, fjala përfundimtare për mbrojtjen do të vazhdojë në një seancë tjetër. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës me 12 korrik 2023 ka ngritur akt akus kundër Sllaxhan Trajkovićit, i cili akuzohet për krime lufte kundër popullatës civile.